Njësën e gazetën Kosova së në mundet e zonit. Si e mashtruan sërish popullin liderët Kosovar për liberalizimin e vizat. Diri kur do të mbes në geto Republika e Kosovës për shkak të politikanëve të korruptuar. Skandaloze, si përfundua në gjepat e mafio oligarkëve edhe miliona euro të dedikuar për bujësi. A janë investuar në kriptovaluta grantet e fermerëve. Diri kur do të nështrohen peshqive të mëdhenj, gjyqtarët, prokurorët dhe policët hetues. Lexoje të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të bërniqmën Kosova së.